Gjë 15 mars në ora 13:45 minuta, 51 vjeçari RH nga fshati Jollovjani i Tetovës, në sektorin e punëve të brendshme në Tetovë, ka denoncuar se rreth orës 12:30 minuta, derisa ka qenë duke lëvizur në këmp në rrugën 29 nëntori në Tetovë, në afërsitë të Spitalit Klinik të Tetovës, ka qenë i sulmuar dhe ka fshuar në këmbën e majt nga një qeni i pastre. Më datë 14 mars rreth orës 21:10 minuta, 57 vjeçari Z nga Gostivari, në sektorin e punëve të brendshme të Tetovë, ka denoncuar se në atarin e fshatit Kryqi i Mitros, në sipërfaqe prej 200 metra katror, persona të panjohur kanë prerë 18 rënjë druj të dushkut pronë e kishës Shën Dimitri. Është kryer inspektim në vendin e ngjarjes dhe merren masa për gjetjen e kryerësve dhe zbardhjen e plot rastit.